Ajo është një ndër këngëtarët e cila nuk ndalet të publikuari projekte të ndryshme muzikore. Bëhet fjalë për Adele. Adele është emëruar edhe një herë si njeriu më i famshëm në Mbretërinë e Bashkuar nën moshën 30 vjeç. Pasuria e saj ka vlerën e 147.5 milion pound. Sipas revistës Hit, Yli Hello ka arritur pasurinë e saj me rreth 15 milion pound vitin e fundit. Vendin e dytë e mban Ed Sheeran me rreth 94 milion pound, ndërsa të tretin Yli Harry Potter me rreth 87 milion pound. Yjet të tjerë të përfshirë në listën dhjetore të njerëzve të famshëm më të pasur janë të gjithë anëtarët e grupit 1D, aktoria Emma Watson dhe aktori i Star Wars John Boyega. 30 vjeçaria kryeson listën prej 3 vitesh. Gjatë turneut botëror vitin e kaluar, ajo fitoi miliona të konsiderueshme. Shumë të majme parash erdhen edhe nga shitja e albumeve. Did you ever make it out of that town where nothing is?